Rrëzohet avioni në Bosnje ndërrojnë jetën babë e bijë. 2 persona kanë humbur jetën nga rrëzimi një avioni sportiv në afërsi të aeroportit Prijedor, njoftoi Departamenti i Policisë së Prijedorit në Bosnje. Incidenti ka ndodhur rreth orës 15, kur edhe është lajmëruar policia. Për rastin janë informuar Drejtoria e Aviacionit Civil, Prokuroria e Qarkut të Prijedorit dhe Prokuroria e Bosnjë-Hercegovinës që është përgjegjëse për hetimet e mëtejshme. Siç raportojnë mediat me informacione nga tereni, një instruktor i njohur fluturimi dhe vajza e tij kanë mbetur të vdekur.